qenë për shbetë zëdhënëse, unë i kry punë si zyrtari përfëndin si zëdhënëse si parë vetërejta. Nga kjo mërkur, zyrtarët e kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina do të kenë edhe një punë shtesë. Këta do të bëjnë përgaditjën e lëndëve për ata që nuk po e paguajnë ujin. E më pas, do të pasojnë dëshkimi për ta, që më nuk do të jetë vetëm qkyqja. Me çdo konsumator që ka bosh dy fatura e lartë të papaguara ndaj shërbimeve tona, lëndët e tyre përveç shkyqjeve që ne do i aplikojmë, është edhe masa tjetër ndëshkuese dërgimi lëndëve të përmbaruesit privat. Por, ca ki parë do të jenë ata që ju shlyen një pjesë e borxhit nga ligji për faljen e borxheve publike, e që më pas nuk respektuan marrëveshjen për të paguar pjesën e mbetur, anëse ju bën me këste. Pas një viti e kemi parë që pjesa dërmuese e këtyre konsumatorve nuk ju janë përmbajtur kontratës dhe çka është më e keqja në këtë drejtim, se përveç që lënda do të dërgohet përmbaruesve privat, atyre edhe ai borxhi ju është falur, do ju rikthehet sërish. Andaj shumë totale e detyrimeve që qytetarë nga 8 komuna i kanë ujësielësit arrin një shifër goxha të madhe. Arrin shumën mbi 40 milion euro për shërbimet ujësielëse dhe kanalizimit. Me këto para, mjeku thot se nuk do të kishe nevoj për kredin nga Banka Gjermane për zhvillim, për ndërtimin e fabrikës e ujit në Shkabaj. Madje, edhe do të pranin 5 milion euro për investime tjera.